Oggi è Stacy, oggi è Meleni, bashkë jemi motra Zylfo. Atëre, këtë video e nisim me shumë emocione. Edhe pse e nisim me kaq emocione? Mungojnë shumë, po shumë pak ditë. Edhe do të nisemi për një vend me vërtet me mrekullueshme, shumë speciale për neve. Edhe atëre, ju lejmë disa sekonda me do provoni me gjetur te komentat, quindi 1, 2, 3, 4. Bof. Kemi pritur edhe shumë. Do të nisemi për Shqipëri. Vendi jonë, na mungon me vërtet aq shumë, po erdhi momenti jonë. Erdhi më në funde. Na mungoni me vërtet aq shumë, na mungoni juve që na ndaloni për rrugëve, na pyesni fotot. Na mungon edhe nona, me vërtet shumë. Shumë, po sigurisht krejt hallet. Edhe ne ju mungojmë juve, sigurisht. Stacy dhe Eleni Zylfo. No, Shqipëria nuk është Shqipëri pa neve, pa familjen Zylfo. Jo. Jemi shumë emocionar, do të përgatisim valigjet. Do blejmë disa rroba të reja. Jo shumë, se komunque kemi shumë rroba neve. Por ndoshta sot do bëjmë disa gjiro të Zara jone. Edhe po gjejmë disa gjëra, do t'i blejmë bashkë me mamin. Hajde mami, përshëndetje dhe ti vlogun. Përshëndetje të gjithëve, ja ku jemi këtu edhe sot ta jemi me shumë mamin. Ta themi bashkë me mamin. E sepse ne në Shqipëri do të shkojmë për një motiv. Edhe çfarë motivi do të thoni jo, këtë motivin ju do ta ndjekni në videon tjetër. Edhe po ju garantoj që është një video shumë emocionuese, shumë e bukur edhe një super surprizë. Për çfarë do të jetë kjo surpriza? Nuk do ta zbulojmë. Do i majmë me suspense. Po, nuk do ta zbulojmë sepse nuk mund të ta zbulojmë, jo sepse do ta mbajmë, po është do e kuptoni, do e kuptoni avash avash. Tek vitin tjetër do e kuptoni pse ne nuk e kemi thënë tani. Nuk do të them. Kjo surprizë do të jetë për një pjesëtar të familjes tonë që nuk e dim se kush është. Ju nuk e dini sepse ne dim. Top për secret. Për çfarë do të jetë? Top secret. Edhe rrini këtu me neve. Rrini këtu me neve. Edhe kaq, tani ne kemi bërë gjitha punët e shtëpisë, kemi pastruar krejtë, mezi po presim, edhe pas nesër do nisemi. Këtë video na falni shumë sepse gocat nuk kanë qenë shumë aktive këto ditë sepse kanë, siç e dini, me shkollën, unë jam në punë, do mbaj Beatricën, edhe nuk mundën të filmojnë. Edhe sot vendosëm që përgatisim çdo gjë, përgatisim rrobat e vendosëm të filmojmë. Tani po dalim të hamë një drekë, mi që është edhe ditë e diel. Edhe du t'ju tregoj pak sepse jam shumë krenare për gocat që më kanë ndihmuar sot. Ja vlen. Kemi pastruar gjithë shtëpinë. Ja. Atë, këtu kemi valizhen tonë më të madhe që jo. E sepse ka bu Beatrice kret rëmuaj. Atë pastaj t'ju tregojmë kur të rregullojmë. Kemi bërë shtëpia është dritë. Kemi pastruar çdo gjë. Por nuk do e tregojmë shtëpinë në detaje sepse nuk ka një home tour, po dëshironi të shikoni home tour, do ju lej këto video. Edhe shkoni shikoni. Kjo është valizja ime. Ja, un pak e kam përgatitur, po do fus brenda spoiler outfitit. Edhe gjërat e tjera. Sot jam vesh shumë thjesht sepse flokët e mia janë në gjendje shumë të keqe. Tregoj sepse motrat ime dhe ti. Motrat Zylfo janë vesh me atlete, pantallonat. Edhe jo, këtë. Jo, me që jemi krejt twins dhe jemi. Twins. Ta mbyllim pak të raftin, edhe këtu kam sistemuar çdo gjë. Këtu, edhe këtu çdo gjë. Kështu që tani, po, nisemi. Po, nisemi. Tam një drejt. Me McDonald's. Do me dal nga shtëpia, pse kam shumë uri. Është ora gati 2.
edhe ne nuk kemi hëngër drekën. Do shkojmë shumë e vërtet familjen ton dhe duhet dalë nga shtëpia sa më shpejt. Edhe sepse po i shkojmë tek McDonald's. Sepse është vonë, edhe çdo restorant është i mbyllur. Fikemi televizorin, motrat zylfa edhe këtu. E fike? Yes sir. Okej. Okay. Ja sa bukur kemi rregulluar shtëpinë. Jam shumë si thën, jam shumë orgolioza me veten time. Jam shumë si thën shqip. Pa, proud of you. Okej. Hajde shkojmë. Të marrim edhe çantën. E shkim ham një panine me McDonald's. Paninën, hamburger. Jam krenare, bravo, nisi ma. Eleni e gjetë, jam krenare me vetën ti. Po ju e dini pse ti... Komunque, t'ja themi tani o t'ja themi të funi videos? Funi videos. Në fundin e videos t'ju tregojmë gjë zbulim diçka. Edhe unë do të ju tregoj një gjë, se kam bërë dje. Por është më rëndësishme a je që po bëjmë bashk, neve. Shumë, por mune me pëtërnë edhe. Eleni, këto e ty nuk që deshën, ha? Ti hedhë në vitorina? Jo, jo, hedhë. Oke. Merë të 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 të. Mirët një gjithmonë dere me qenëse, nuk i bjet as njëherë, për sikuri vëdh një, si që bëjmë ne. Baterinë e kam krejt, krejt 100%, por nuk i bjet as njëherë, e mërë me vete. Edhe... Jam shumë happy. Kam bërë testin espanjolu, anglisht, geografi. Anglisht kam bërë 7 gjysmë. Geografi 8. Spanjol akoma e kemi bërë për... No, e kemi bërë djekë, një akoma nuk e di. Mi dhe me dhe këtë. Okej. Babi shtë të shepon. Ciao. Vuoi vedere i soldi? No. C'è macchina? No, dov'è? No, dico c'è macchina qui? No, allora puoi passare. Qui? Është macchina? Allora possiamo andare. Haide? Dove è tutto? Qua. No, che hai detto? Come siede Londra? Ma io lo sento qua. Va bene. Beh, siede Pokémon. Qua. Va bene. Vediamo a trovare. Mishë? Mishë. Patate frite e mishë. E vinile? Shpirt. Mishë. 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 Ora quelle piccoline, belle. Sa mbaruam drejtën tonë, dhe tani dhe shikojmë tek shtëpia. Babi dhe të rinë e shtëpisë sepse babi sonë është në punë dhe do të pushojmë. Neve do të shkojmë me bërë shpenzime. Ishte shumë e shishme. Ishte shumë e shishme. Dreka jonë, sigurisht. McDonald. Kush është nuk i pëlqen McDonald? Mrapa, aty në Shqipëri ju nuk keni McDonald. Jo, kam vetëm KFC. KFC, Burger King. Ska McDonald. Si e boni? Po një loj janë gati. No. McDonald është... Ja, atyre... Kënaqësi tjetër. Do mendoj një gjë për t'ju bërë me provuar McDonald's. Pra nuk po e gjej. Sepse më e mor me vete. Më e mor me vete prishet. Nuk e kur të rritemi do bëjmë një McDonald's. Atje në Shqipëri, mes Tiranës, bëje vetë. McDonald's Stacy Leni Zylfo. Po babi po na lën këto. Bea, po kjo? Po kjo? Bene, Bea. Që ka Bea? Bea i doli gjak mundesh. Që si është bo. Dhe munda? Push kërti, push mama? Pasangue.
O mëj. E, kjo dal gjak bie, gjak. Është vrapi ja. Si. E. Hajde u luk të kujt. U luk të. U për të kjeru. U për të kjeru. Okej. Okej. Ja të të dyja. U pis pilas. Tja bëj juve të dyve? No, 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 nuk të qaj, ju në të bëj. Haj. Që gajnë, pas roti. Haja. O, Lera? Da. Dëse bukur dalë këtu me këtë dritë në tjenë? Në shumë të. Po ju e dini se ne para disa vitesh kemi ardhë këtu. Para disa viteshe? Para disa viteshe dhe ka qenë një koncert. Sa bukur. E ma me ndi. Sa bukur. Erdhëm tuk të qëndra komerciale. Një qëndra trektare. Qëndra trektare edhe të qëkojmë se qëfar do të blejme. Nuk tu nuk është Zara. Jo, nuk e dje doja dalim do të. Po është do ikë nesër, ju blejnë e gjo juve. Ne dhe me zi po presim të rëvullim robat. Kërit robat e tonë të valigja jonë. Ustimi moj bukur. Moj bukur. Ky ustime, si me thonë, i bukur. Është shumë i bukur. Por është një klasikur maj që. Kur ne ju themi do bëjë një ustim, ju menja juve ju shkon direkt të Qipëria jonë. Ku? Ku tjetër? Ku tjetër? Shqipërisë. Dubaj? No, është ta. Greshi, Greshi. Në Greshi dhe Eleni. Eleni do në Greshi të gjagji. Po. Unë më përqenë shumë Greshia, edhe e kam në zemër, si Shqipëria jove, edhe të përqenë të gjagji, më të gua shumë. Se ka gjagji në Greshi Eleni, e? Edhe kushëri. Edhe kushëri, si. Arman, nga babi. E dzia Fatmira. Ka kalu shumë ka se nuk i kemi shikuar. Sa vite? No, nuk janë vite, i kina taku në Shqipëri. A, vjet i takuam, po. Nëntor, vjet, një vit ka. Mbaj e këtë? Se unë do të shkoj të... Farmacia, sepse i bëm pak. Dhimje koke, dhimje koke. Atere, guys, sa është ora? Dhimje, ora 5, da. Është gati ora 5, nuk kemi morë qo me motrën ti me të mami, kam blejt i babi. Dhe të më babi të gjura, për dit një ndje dhe pasaj do t'ju atë trekojnë. O, qa shjeli. Kush, flak e kusha. Oh, guarda le moto, guarda che bello moto. Guys, arritëm në shtëpi. Spetat mërë. Pak. Ok. Arritëm, Eleni po bën gati detyrat. Merë gjupin vejet e veni. Edhe... Pas të qëfar të bëjmë, të dekorasim disa roba. Sa të ti marim në vete? E dhe dërgullon valiqë. Arritëm në shtëpi, përgatita pasta me tom peshku dhe salsa.
dhe Elen i provoje dhe më thuj se janë. Beatrice nuk do me marë, po i ka ty të pjata. Ja se dha poshtë babit me mamin. Babi shkoj në punë. Si janë? Shënë të mira. Ti ka hesë për shkallëtë? Kam bo vrapë, pëse kam frikë se frike dritë. U kam tu. Ndaj Bea, do të hash pak? Do hashë? Do hashë? Kujdeske për tra. Atere guys, po kjo është gjendja. Ja. Më vërte nuk ka shtro muje. Daj, është kjesë, është babe. Edhe valigje është këto. Edhe deshëm t'ju tregojmë ato që kemi blerë sot. Vërtetë. Edhe çfarë kemi blerë? Vetëm gjërat e babit. Po. Atë gjërat e babit spakkano. Si thuhet spakkano? Janë, nuk e di. Janë on fire, janë fantastike, janë top. Atë shumë. Kemi bërë shpenzimet e Foot Locker. Kush ishte? Kjovi. E, kjo! Hajde, Eleni. Atere. Uleni. Ulele. Filloj me këpuca. Vjellute, sa të bukra jam, sa të bukra jam. Janë Jordan. Për kush jam? Për mua? Për babin. Për babin. Hajde, Ele. Një, dy, tre. Woo! Janë fantastike, ti gëzoj babi. Janë shumë, për shumë të bukë, mua me pëlqenë shumë. Ja rrugëllova edhe djelëcët. Djelëcët. Edhe janë me vërte shumë, për shumë të bukë. Mama, pëlqenë ty? Janë super. Janë shumë, shumë të bukë, edhe shumë të veçanta. Nuk i, ma, a janë shumë të veçanta? Po, janë shumë bukë, më pëlqenë shumë gjyë. Janë me vërte në gjyë që babi ti rinë mirë. Edhe nuk i ka kushë. Kikastin. Babe, i kanë, okay. Por jo, shumica. Mra tërë, i kemi vlejit një tutë edhe filter. Sorry. Nike. Mm. Një komplet Nike me gjurë gri. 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 Po. Edhe është gjëra me e bukur në botë. I rrinë fantastike me ata kputësa. I jemi shumë të lumë të ashtë që sët babi ka blejtë, ka bërë shpenzime, sepse babi është një që nuk shpenzon për vete. Jo. Edhe zon për ne. Edhe kur shpenzon për kur shpendon, shpenzon për vete, neve na gëzohet shumë qe. Çe na jemi shumë të lumtur. Po. Gëzohemi shumë për babin. Edhe pse janë rroba që i rrin shumë bukur, e proprio e valorizojnë, nuk di se më ia shpjegoj. Edhe na duhen sepse ne do të shkojmë në Shqipëri. Edhe një pak do ja zbulojmë, mezi po presim, mezi po presim. Që presojnë që këta shenesër t'iki kështo. Edhe erdi ditë e martë ku ne do nisemi. Do t'ojmë. Edhe do t'jetë dhe t'linje babit. Pse atë ditë do thonë ju? Pse propjo ditë linje babit? Pse? Rini këto njerës edhe fjetë një ditë, një uftim super, super i bukur. Emocionuse, propjo emocionuse. Edhe një gjo, atere, mua me Lenim na kam blokuar profilin e Instagramën. Po, shpjegoje, jo atë të dyja. No, profili im private dhe profili Eleni private. Stacy, Eleni, official YouTube, është akoma. Është presëm që... Zot, lërë. Zot në rruj. Dhe im, si thënë kartë në ma. E, syri kesh që... Këtu në e tali bëhet kështo. Edhe... Do ju lejte info box i linkun, shkoni na bëni follow, ju lutem të rrim sa ma shpejt. On 50.000 followers, sepse isha gati 50.000. On 11.000. 15.000. 15.000. 15.000 me farni, arrita mapa. On 11.000. On thirem kështu, ja tregoj. On thirem kështu, ndërsa Eleni thiret kështu. Ju lutem shkoni me na bër follow, edhe bëni follow krejt familjes. Edhe asgjë. Këta dishin me follow. Por hik me të lutem fletoren.
Ju do t'i nishe unë me motrën time për të përmirësuar akoma ma shumë gjuhën tonë. Kemi filluar të bëjmë pak nga fillimi tip alfabetin, mi shkrujt me lexu, edhe është më na ndihmuar shumë. Edhe mami po na ndihmon shumë. Kje është fletarja jonë. Edhe tani do ja tregoj. Atëherë. Ky është alfabeti që tani do ju lexojmë. Pastaj kemi shkruajt krejt fjalët që ne përdorshim, por nuk duhet të përdorim. E nuk edhe disa fjalë të bukura, pse do të se mund të përdorim. I kemi vej krejt bashkë dhe po kemi bërë disa si testa tipo. Mi lexuar ne, edhe asgjë tjetër. Po ta deshe me jafona. Ju dini se muna më pëlqen shumë Greqia, më pëlqen gjo greke, edhe unë dua ta përmisoj. Edhe kam atëre, pare kam e alfabetin se dishta, sigurisht se si jam greke. Atë këto kam skrujt shkronjën, po edhe me letrat greke. Eleni, më falë që të prema, ka një shkrimë njërës fantastik. Mërëve ka shkrujt numrat deri numri 20, kështu. Edhe pastaj kam shkrujt ditat e javës, edhe muajt e vitit. Po. Brava Eleni. Kështu që kur shkosh tek gjaxhi në Greqi, nuk e ke problem, do flasësh greqisht. Eleni ti pëlqen shumë, e adhuron. Me vërtet. I kanë gjatë babit, edhe babi i pëlqen shumë Greqia sepse është rritur edhe atje. Ka marrë nga babi. Ka marrë nga babi edhe emrin një nga një babi, kështu që tani do të ndërprejmë këtë klipin sepse kemi ndonjë gjë më bërë që nuk mund t'ja themi pse do ja zbulojmë. Edhe do të rrugullojmë edhe gjërat. Edhe do të rrugullojmë gjërat e fundit. Kjo është valixha ime, t'ju tregoj pak, si e dini se poshtë ju tregova më ngel merak. Akoma se kam sistemuar mirë, i kam hedhë kështu sepse ta marrë këto tutat me felpën gri edhe felpën tjetër sipër. Kam marrë shumë rroba, po gjithmonë rroba sportive, shumë elegante, rroba nuk kam marrë. Më dollë këto, unë qoj edhe gjëra në Shqipëri për vjerën. Edhe kam marrë këto të xaras, këto janë bizhamet, kam marrë këto trikon, pastaj do t'ju tregoj edhe në veshje kur do t'i shikoni që sa të shkoj atje e dini juve që unë vdes t'ju tregoj gjërat që kam blerë ose do veshi outfitin, do t'i shikoni edhe në YouTube gjithmonë tek videot. Edhe do t'ju tregoj këto këpucat që kam blerë, edhe do t'i veshi. Nuk e di se kur do t'i veshja, do t'i veshja atë ditë kur të nisëm apo direkt atje në Shqipëri. Atëherë, kjo është valixha ime që do rregullohet akoma, edhe do bëjmë valixhen e babit. Shkos ti si bjerë valixhen e babit? Do të çesh shumë këpucat. Pëlqejnë shumë këpucat. Janë shumë të veçanta. Është shumë bukur me vërtet edhe me këto. Bukur, shikoni. E kam bërë edhe meçi me burrin, ëh, se unë kam kostumin gri Nike aty. Edhe ja blejtëm edhe babit. Kështu që jam meçi me burrin time. O shpirti mami të zemë. Më fal. Hajde, bëjmë grusht, e faqëm guerra, Bea. Bëj grusht me stisin, bu grusht. Hajde, faqëm. Bu grusht, ti. Edhe unë, Bea. Edhe ti, Elen. Bum! Bua, më që një mërë e Mim Jessin. Unë sa më rova me pjede kapuqi, që nuk më rova. Ka edhe pakën. Mami me babin shkuan me pastruar palestre dhe nga kanë sil pase, është ora 7-8 minuta tani. U zgjova në orën 6:30, një të këtu i gjysore, 38 minuta. Kjo i bërë më gjysin, më ka bërë mua kafen, Eleni njërës dhe shakoma në gjumë. Dhe tani do përgatitëm sepse mrapa bëjmë vonë. Ne nga shtëpia do dalim në orën 7:25 maksimumi 30.
Sta qysh. Sa tash me ftoq, që nuk e keni din. Unë nuk e di. Jam shumë kërëse të pa... Mje pa fej telefonim. Unë ka ftoq gradë, nga ora 3, 17 gradë. Në njërë të nëzhej pak hajtë. Eleni, më gjesim, hore. Eleni njërë zë bën vetë kapuqinë. Se unë ndeshë të ja përgatisja, po nuk di. Shpja. O, të marë shatë kishin e dorës të. Një tajma. Një lumë tërë që nese dhe ike. Se të zë ike me shko, pak jo. E të një. A, kjo lullja nuk i tja njërë si ka varë shumë veshtë. Këtu janë letë ka dhe kam fut me aqe gentile. Edhe kështu. Okay. Përgatita? Eleni hedhë këta, nuk e pëlqen ajo kafja. E ma kafja originale. Jo, ma shumë... Shumë... E fortë. Do të hash? Që do të hash? Jo të dyja? Mirë, hajë se s'ti si hungry pizza. Edhe... Ty t'lash ato. Ne ishim t'i puna. Mgjes herët, jemi zhju shumë herët sot. Unë e babi, në rënë katë. Babi ka bërë natën. Edhe kështu, unë sotë do të bëjë dy goca, do të bëjë, se nuk kam marrë shumë, sepse do të mbaroj gjëra që kam, do të shkoj tek estetistja, do të bëjë qeretën, nesër do bëjë flokët, edhe, e po ma që kam përbo, a, që do të bëjë. Thoj të goca, i gjithë e një tjene? Aha. Dhe nuk e ti isha arë dalë. Qanë të du t'i në palestër? Sot, ke e palestër? Sdi si këtë video në të editoj, edhe do dalë i sonte, sepse nesër që është e martë, ne nuk mund dhejmë video, edhe do dalë i të mërkurën, thëmë, të mërkurën. Ose të ejte, nuk e di. Do më thënë do t'ju lejmë rajmë në anë. Se kur të dalit. Tani ne ku ju lejmë, sepse do shkëm në shkollë, bateria është gati pikë. Edhe të shqipërmi pastaj. Jo, pastaj jo, të mbyllim në video. Okej. Ne këtu po ju lejmë, falim dire që keni shikuar këtë video dëri në këtë pikë. Edhe në ndishtni, pëse me vërte do vinë shumë për shumë gjërat e bukra. Edhe bëni një subscribe, një like, follow në Instagram edhe në TikTok, që në link më pashke në fërboksi. Ju lutëm, follow në Instagram, sepse zi që dini, si që tham edhe të këtë video këto, i kemi humbër akauntin tim edhe Elenit. Por s'ka gjo, avash dhe arrisim. Edhe, asë që tjetër, rini këtu me ne, të martën nesër. Po, nesër. Nesër do të nisemi, edhe do të kemi shumë për shumë surprizat e bukë. Edhe asë gjë, në ndihni, sepse do jetë me vërtet një super surprize. Nuk do jetë për mua për Elenin, por do tjetë, nuk e dihet. Pasta, kam bërë edhe shumë spoiler. Ne, vi puthim, edhe nesër është dita jonë. Po. Edhe, bye bye. Do të shifemi një ditë nga këtë java. Shumë po shumë shpejtë. Bye bye.